Kisha vështësi për të organizuar sulmin. Aksioni mbyllet me topin në zotrim të australianëve. Pari të gjenë gjuajtjen. Në qëndër vjen gjuajtja por tepër e lehtë dhe qëndrore pa probleme për Palm. Gjuajtja nga ana e Xenakit. Nisë tashmë sërish me shpejtësi australianët. Po mbasën tepër kohë në tranzicion. Në qëndër nuk arrin ta mbyllin sërish aksionin. Gabime nga të dyja skuadrat e për nëzitim. Në këtë topi i rëmbyrë dhe mundësi kundër sulmi. Brënda limiteve ndëryrja e plevitriut për të ndalu kundër sulmi në australian. Iftohet në qëndër. Të përmëdon pikërisht atje, por sërish nuk arin të bëllën aksionin, nuk arin të gjenë Kearns. 2 minutët të fundit të kësaj periode. Zitohen edhe në greket dhe të bëcili. Shkon në limitet e pishinës. Të për nervozizm këtë dyja skuadrat. Si në stafit ashtu edhe në pishin. Si një vetarë më tepër për Australinë, por vjen në fushëllima. Kemi pushim të kërkuar nga trajneri australian për të dhënë qetësi skuadrës së tij në këtë moment delikate. Një aksion i cili mund të rezultojë edhe vendimtar. 1 minutë 17 mungon nga fundi i kësaj sfide. Direktivat e teknikut të Australis për skuadrën e tij ka kërkuar të luhet në të majtë. Minutë 16, 15 sekonda përfituar nga superioritetin numerik për Australinë. Gjuajtja e blokuar. Të shme kërkuar nga ana e Greqis. Gjojt e blokuar nga ana e Nino. Pesat e gjashtë sekonda të mbetura. Të rëgjisht për dy aksione. Apenat, i Nikol. I gjenis për shto 4, penis bala, i kipas të gjerë. Ta perasë bala, e daksi. Session for crucial three.
Avantazh, por Palm dhe nuk arrin më pas Xenaki me topin që kthehet mbas dëryrës së portierës australiane në qendër gjen vetëm traversën Xenaki tashmë Australia që vetëm mjafton të kaloj kohën pranë gjysmëfinales Australia në periudhë të katërt e cila mbyllet pa gola të shënuar 0-0 por rezultati përfundimtar shet Australinë të kaloi për motej duke mposhtur Greqinë 9-8 duke rikthyer pra sërish një fazë finale zhgënjimi I Greqisë për përfundimet në mënyrën se si përfundoi kjo sfidë me një traversë të goditur nga Xenaki dosur tashmë ditën e mërkur në gjysmëfinalet të cilat do të ndiqni sigurisht në RTSH Sport ku do të ndiqni ekskluzivisht të gjitha sportet në kampionatin botëror të sporteve ujore. Ishte gjithçka për këtë takim. Faleminderit që na ndoqni bashkë në dëgjofshëm. Zonë dhe zotrinë në mirë se vini në këto pandë të cilat vini të për drejt nga Hungaria për etapën e 12 të kampionatit botëror të Formula 1 ndalesa e radhës është Hungaroring për edicionin e 38 të qmimit të madhë pra të shtetit të Europës qëndrori cilë do të qëndrori në kalendar deri në vitin 2030